E doja mësuesën tënde, më tha. Dikur, më folë për te. Më duket sikur ma sjell këtu. Dhe thithi cigaren. Me e duf gjerë në fund. Mblodha supet. Mësuesja i me flokart s'mund të kishte të dashur, qofte edhe poet. Njësi ajo që e pastër, e pa mëkat, e pa të rëzuar, si kalat. Si mund të ketë njolla një qelibar aq i kristalt? Unë e doja shumë, i thash. Edhe ajo më desh. Madje, 2-3 herë më ka puthur në faqe. Mua më shumë se të tjerët. Dhe qeshte. E bota binte në pace. Po, tha, s'kish si qeshje e saj. Dhe syti mbyti me tymin e bardh. Ah, hajze, ajo vesh tingulli, zbritur mbi sokakët. Po kështu qeshin ato me zemër të artë. Ah, njëherë të vetme e kam parë të qaj. E pam të gjithë, dhe të gjithë qamë pasaj. Si mos qanim, pas atyre lodhve, pas asaj rënjeje të bukur. E doja, më tha. E doja, e kisha gazin e jetës. E jeta ime e zbrazët, më mbushej me jetë e këngë. Në syrin tim ajo ish një lot i pikuar, që engjël, e embël si molla që fsheg të kuqt pas fletës, nagimin kur versa e kaltër, mbi të sakaren. Ajo në mblodhi pas vetes, ja preva fjallën, si zojtë në krah, dhe syti mbushi me turtuj, sa s'plasën qershitë në bushtë e saj. Gjesh sa në qeshëm e qam të rëzhur me rëmuj, si vëllenjat në për qershitë tona, të egra në mal. Ke parë, vazhdoj, ke parë kur frynë, po hi në kurorën e arë së madhe plot hije. Ashtu mi ishte ajo. Dhe më shihte me vështrimin e një të deuri që hyn në një sallë plot me qelqe e mani farfurie. Po s'desh ajo. Nuk desha të dëgjoja më shumë. Ajo është mësuesja ime, i thash. Më shumë se aq. E thurur ishte me shpirt, me tinguj e pengje drite. E ti, e pas ke berë të qaj, e ti më thua e doja shumë. Mua fjalët për gjoksit më dilnin si shkulma me zjarr, dhe isha gati të qaj dhe një herë me lote dënes fëmije. Për ai s'më dëgjonte, e s'kish se si. Si mund të më dëgjonte një mirë si ai? Mua nxënësin e mitur të saj dhe adhuruesin e tij. Por s'kam parë fytyrë tjetër si ajo në faj. I pangopur thithë e cigaren e tymi e gjoksi, duman.